Mol Sherry, po sot e nisme ty. U bë Mol Sherry në kuvënd, ku Ulsi Manja si qepe u detyrua të mbante dhe një interpelancë, pra për çështjen e amnistisë. A nuk të duk pak ironik fakti që Gazmend Bardhi bashkë me Ulsi Manjën u detyruan të ishin bashkë për të mbrojtur amnistinë? Jo, pse? Për ballë Lulzim Bashës dhe pjesës tjetër. Jo, nuk duk ironik, sepse ata marrin për sipër aktin që kryen apo jo. Pastaj thoshë kryen një akt bashkë. Ironik në kuptimin që të dy bashk, pra PS, PD përballë PD-s tjetër që është Luli. Normale më duket. Nuk është se... Okay. Jo, më duket shumë normale. Bile më them, gjuna që s'ka... që s'ka marveshje më të shpeshta në këtë drejtim, të më them. Po sepse... sepse është më mirë këshu se sa... se sa të ketë sherret e vazhdushme. Sherret nuk është se zgjidhin në një gjegë, të më. Pra unë jam që këta të bëjmë marrëveshje dhe më të shpeshta në drejtim. Politikisht flas. Politikisht po flas unë, pra politikisht pse? Vetëm politikisht flasim. Muam duket normale kjo gjë, bile shumë pak po bëjnë. Unë them duhet bëni më shumë marrëveshje akoma. Bile Ursiu, ministri i drejtësisë bëve për mendimin tim s'ka pse justifikohet. Që janë katër veta, unë mendoj që do dinin shumë më shumë sa kaq nga burrë, kanë nxjerr pak bile. Pra kjo amnistik për mendimin tim ka se thuash nuk ka qenë kaq zemërgjer, le të themi. E kupton? Për mua duhet të ishin liruar dhe shumë të tjerë. Që më duket retorik koti kjo, jo po kaq apo aq, e kupton? Amnistia ka ndryshuar shumë. Po, mbi 700 e sa veta, por 4 janë ata që kanë pra, dalë ishin... nga ato të dënuar nga Spanja. Po, pra, pra, fakt... do të ishin më shumë se 4. Është gjuna që vetëm kaq. Për ta sqaruar, bëhen gjithmonë me një kompromis, me një konsensus, majorancë opozitë, dieni intime me ndonjë deputet i ri, kështu që këtë po them pra, domethënë u bë që u bë kjo punë. Pse të përfitonin vetëm 4 veta, them? Ti je që të përfitonin më shumë. 400. Këtu në këtë panel të gjithë jeni që të përfitojnë më shumë, por çdo njeri normal duhet të jetë kështu. Ato anormalet mendojnë të kundërt. Okej. Sepse unë të njerëzit jam i bindur dhe yllit dhe të tjerët, kolegët, do thoshë se fjalë koleg tani na është bërë kështu. Aha. Që ne mendojmë se nuk ja vlen, do të thotë është shëndurimi në një vend. Kolegët ka thirrur për një tjetër. Njerëz të gjithëtëruar normalisht është gjuna që të bëjnë apologjinë e burgut, e kupton, në burg. Burgu nuk duhet të jetë krye fjalë e një shoqërie që pretendon të jetë emancipuar, e kupton? Okej, Çani, më lejo vetëm të lexoj diçka nga dokumenti i SPAK, që është përgjigja në fakt që i kanë kthyer Gazmend Bardhi se çfarë ka liruar amnistia. Personat e përmendur në statistikat e dhëna janë persona të dënuar për veprën penale ushtrimi i ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike të parashikuara nga neni 245 fraksion 1 i Kodit Penal, ku sipas ligjit 33/2024 për dhënien e amnistisë përjashtohen nga vuajtja e dënimit. Nga të dhënat e publikuara nga ana jon, sqarojmë se personat e dënuar për vitin 2021 dhe vitin 2022 e kanë vuajtur dhe përfunduar dënimin e dhënë nga gjykata para hyrjes në fuqi të ligjit për amnistin. Pra, për vitin 2023 janë 18 persona të dënuar, nga të cilët 3 prej tyre kanë qenë të dënuar me burgim, 15 persona të tjerë nuk janë të dënuar me burgim nga gjykata, ndërsa për vitin 2024 janë 22 persona. Një prej tyre ka qenë i dënuar me burgim, për 21 persona të tjerë, të cilët nuk janë të dënuar me burgim nga gjykata për këtë vepër penale, po janë dënuar me kusht e tjerë. Kjo pra ishte përgjigja. Në fakt, do doja ndihmën e Jordanit tani për të kuptuar nga kjo që thotë edhe Spaku. Kush gënjeu pra, kush u lirua? Qëndron pra ajo akuzaj? Ska si gënjes, ajo është një sherr idiot pa pikë lidhje, do të thënë një debat komplet shterp që nuk i shërben as pak interesit publik. Amnistia u thiqet nga disa parime që besoj i keni konsumuar më përpara këtu. Nga parimi i humanizmit, i barazis, personi kur dënohet nuk e ka më dënimin as nga SPAK-u, as nga TAK-u. Është i dënuar, thjesht ka një emër i dënuar. Dhe nuk është as normale që një të dënuar për një arsye si këto që po flasim, të mos e trajtosh në mënyrë të barabartë me dënuarit e tjerë. Nga ana tjetër, nëse unë do isha vendim mars, do e kisha bërë dy herë më të madhe amnistin. Edhe këta dy të akuzuarit për terrorizëm, për nxitje terrorizmi se kanë dalë në media sot dhe një edhe për vrasje, mund të ishte, unë do jepsha amnisti edhe dikujt për vrasje, do t'i ulja një lëmi se është pjesë e mëshirës. E ka bërë pritë Jezusi e dje me radhë. Pse duhet që ne të tregojmë kaq Mi bo, po qepër mëshirë, po i ndirin të gjithë, zotë jo, nuk ka të bëjmë mëshirë.
Qëllimi i dënimit nuk është që ti masakrojmë dhe të marrim parakmarrë. Qëllimi i dënimit është t'u japim një mundësi të dytë ose t'i rishiqërizojmë siç e kemi terminologji. Në këtë aspekt, dallimi midis dikujt që vuan 2 vjet me dikujt që vuan 10 vjet për dikë që e kupton atë çfarë po vuan, nuk ka asnjë lloj dallimi. Pse bota perëndimore, po themi Skandinavia, edhe dënimi maksimal nuk e ka lënë 25 vjeçin. Ne jemi vendi me dënimet më të ashpra në botë. Pse? Sepse këtu ndodhi ngjarje, mbledhën një tuf idiot shumicën e rasteve, edhe hajde ta ndryshojmë ligjin, çfarë ti shtem 10 vjet. Sa përfunduam me kodin penal, ku për me vrarë ishte 10 vjet, para mbajtën që ti bëje vrasjen 15 vjet. Mirë, po vetëm këtu tek ne ndodh. Logjik normale të duhet të gjë. Del dhe me një krijim tjetër.